29 nëntor 1924, tërhiqen nazistët. Brigadat partizane marrin Shkotrën nga Leonard Vejsi. Mesnata ishte lënë prapa, ndërsa partizanët e brigadës së 22 sulmuese shkelnin mbi qakun dhe trupat e ushtarëve gjerman, të cilët kishin mbetur të vrarë në luftimin e ashpërt për të marrë Nyen, e cila të lejonte të futeshin në qytetin e madh të Veriut. E ndërsa forcat e tjera të Ushtrisë Nacional Shërimtare kishin kapur pozicionet e reja në rrethinat e qytetit, trupat e fundit të Rajhut të Tretë mbushën makinat me ushtarët e plagosur dhe u larguan drejt malit të zi, ku pozicionet e tyre ishin pak më të sigurta. Mëngjesin e 29 nëntorit 1924, Shkotra, qyteti i fundit që mbahej shtrënguar nga trupat e gruparmatës E, me përbërjet e cilit ishte korpusi 22 dhe divizioni 133, e që po tërhiqeshin me shpejtësi drejt Veriut të Epërm, ra në dorën e partizanëve shqiptar. Vendi ishte çliruar. Në raport me të gjithë shtetet që morën pjesë në luftën e dytë botërore, Shqipëria zë një vend të nderuar pasi treguesit e saj ishin tepër pozitiv. Për numër popullësia dhe territor, shqiptarët dan një shifër të konsiderueshme dëshmorësh. Gjithashtu, për shkak të masivizimit dhe të ngritjes së një ushtrie me 70.000 vullnetar, urrëzuan dhe zakonet në trajtimin e femrës, pasi në këtë ushtri morën pjesë të paktën 6.000 gra dhe vajza. Kryeqyteti shqiptar, Tirana, ishte i vetmi kryeqytet i cili u çlirua pas një ndihmë nga jashtë, dhe po pa ndërhyrjen e ushtrive të aleancës, u çlirua e gjithë Shqipëria. Një tjetër tregues, i cili ngre lart moralin e shqiptarëve në opinionin ndërkombëtar, është se Ushtria Nacional Shqirimtare mori urdhër për të kapërcyer kufit shtetror dhe për të shkuar në ndihmë të popullsisë së Malit të Zi të Kosovës, me moton deri në Berlin. Më shumë se 20.000 luftëtarë shqiptar të Ushtrisë Nacional Shqirimtare luftuan për te kufive shtetror. Nexhmi Menzelçiu, një nga kuadrët e brigadës së 22 sulmuese, gjatë një interviste për gazetarin Leonard Vejzi, ka dhënë disa hollësi mbi luftën e bërë për shqirimin e Shkotrës. Tërheqja e forcave të fundit naziste nga Shkotra në orët e para të mëngjesit të datës 29 nëntor 1924 dhe çlirimi i saj me grykun e pushkës së katër brigadave partizane të divizionit të 2 S është një fakt i pakontestueshëm historik i shkruar me qark. Në datën 28 nëntor, me brigadën që përfshirën operacionin e gjerë të divizionit të 2 të Ushtrisë Nacional Shërimtare për shqirimin e Shkotrës, bashkë me brigadën e 7, atë të 23 dhe të 6 S, Shkodra mbrohej me këmbgulin nga nazistët, sepse siguron të tërheqen e forcave të gruparmatës E, duke patur një praparoj të fuqishme që, si pas shokve guerillas të Shkodrës, mund të ishte prej 4.000 vetash. Ata kishin me vete edhe shumë mercenar balist apo gjandar. Gruparmata E kishte organizuar një tërheqje strategjike me masa të forta praparoje drejt Austrisë mëtej, sepse ofensive e ushtrisë sovjetike nga fronti Ukrajinës po shkonte drejt Beogradit dhe mund të mbyllte si një thes forcat e kësaj force naziste në tërheqje nga Ballkani. Një pjesë e batalionit të brigadës së 22, më datë 28 nëntor, që përfshirë në sulmin për kapjen e urës së Kirit, dhe gjithë ditën u përleshën me nazistët që përdorën edhe mjetet të blinduara. Pasi që luftuar tërë ditën, të dyja palët mbetën në poatë opozicione edhe gjatë natës, kur pati një pushim zjarri. Por nga ora 1 e mesnatës dhe deri prapasbardhjes së ditës së 29 nëntorit, u dëgjua si një gjëmim i madh. Shokët më të vjetër na thanë se me siguri nazistët kanë hedhur në erë ura të mëdha, si atë të Bunës dhe atë të Baçallorkut. Pas kësaj, forcat tona u hodhën në sulm duke zbrapsur gjermanët që mbroheshin dhe bashkë me batalionin e dytë hymë të parët në Shkodër nëpërmjet itinerarit Zalli i Kirit, lagja Sereq, arre e madhe në drejtim të qendrës së qytetit, të shoqëruar nga guerillas shkodran se mos binin mbi mina. Forcat e tjera të batalionit në orën 2 të datës 29 nëntor në rrugën Shkodër-Koplik te kodrat e Dobracit goditën bishtin e praparojës dhe zun 30 gjerman robër që u dorëzuan të demoralizuar. Gjatë këtyre luftimeve, në ran shokët Faik Trenova, Irakli Toçi, Zef Pjetër Tanushi dhe Ndue Tanushi. U plagosën edhe disa shok të tjerë. Qytetarët e Shkodrës na pritën plot dashuri e entuziazëm. Irfan Çelkupa, komisari batalionit të dytë, mbajti fjalim nga balkoni i bashkisë bashkë me shok të tjerë të Frontit Nacional Shqirimtar. E kaluam natën në fest me shkodranëve që na pritën në shtëpi si bitë e tyre me këngë partizane e hare. Janë me dhjetra dokumentat arkivore të shtabit të korparmatës së parë S apo fjalimi Nako Spiros ditën e lajmit të 29 nëntorit se Shkodra u çlirua. Lajmin e saktë të Radio Tiranës, artikulli i general Dalin Dreot në Bashkimi që saktësuan po këtë gjë dhe po kështu luajton rol saktësimet e historianëve tanë si profesor Xhemil Frashri dhe doktor Refik Kuçaj, Mojkom Zeqo e të tjerë. Janë po kështu dokumentat e shtabit të korpusit të 21 gjerman, ditare gjermane e të tjerë.
dhe terje dhe përshëndetjet e ministrit të jashtëm amerikan Stettinius, si dhe të generalit Percy, që në urimet e tyre, me rastin e 28 nëntorit, festës së pavarësisë, theksojnë se Shqipëria ende nuk është shiruar plotësisht. Po kështu, deklarimet në librat e tyre, historian të huaj, si britanikut Reginald Hibbert, gjermani Bernard Fischer e të tjerë, ku që në librat e tyre hedhin poshtë rrëlimet absurde të mohimit të datës 29 nëntor si datë saktë të shlirimit të Shqipërisë. Dhe më në fund, vetëm pak vite më parë, koloneli gjerman Hoffmann i NATO-s në shtabin e përgjithshëm të ushtrisë botoi një deklaratë nga dokumenti i Bundeswehrit gjerman se praparoja e forcave ushtarake naziste e kalon shkodrën vetëm në mëngjesin e datës 29 nëntor 1944, ka thënë në intervistën e tij Nejmi Menzelçiu. Sherbet Karuli, ish zëvendës komandanti i mbrojtjes bregdetare. Shkotra, forcat partizane u futën më 29 nëntor 1944. Duke mbajtur pozicionin e luftimit për të marrë urën e Baçallokut, Sherbet Karuli, atëherë pak më shumë se 16 vjeç, mendoi se ky duhet të ishte sulmi i fundit dhe pasaj vinte liria. Ai ka shtënguar fort automatikun gjerman 72 fishekësh, duke pritur shenjën e sulmit nga komandanti i batalionit, ndërsa toka e drejtuar prej tij ka bërgati bombat e dorës me të cilat do të fillonte sulmi. Gjithsesi, ai nuk e dinte se do ta gëzonte vetëm 2 ditë lirinë, pasi urdhri komandantit të përgjithshëm Enver Hoxha do ta çonte brigadën në të cilën bënte pjesë në një rrugtim të gjatë dhe të rrezikshëm në malet e ish Jugosllavisë, e cila do të përfundonte 23 muaj më pas. Gjatë interviste për gazetarin Leonard Veisi, Sherbet Karuli ka treguar se cila ishte situata mes 28 dhe 29 nëntorit të vitit 1944. Brigada e 22 sulmuese, e cila u formua nga 4 batalionet e grupit të pesës, kreu shumë luftime në Shqipërinë e Mesme, por edhe në veri në çlirimin e mirëditës me 20 deri 26 tetor 1944, shpal 19 tetor të 44-s, puk 4 nëntor 1944. Luftimet për marrjen e Shkodrës ishin të ashpra, por një ndihmë të madhe dha dhe populli i qytetit të Shkodrës. Në atë kohë unë isha komandant togi në batalionin e 4 të brigadës së 22-të. Të gjithë luftimet u bën me vendosmëri, sepse ishim në prag të shlirimit të qytetit. Para nesh, rën shumë shok dëshmor. Unë vetë kisha qenë i plagosur nga luftimet e mëparshme. Gjermanët ngarkuan 4 ushtar italian për të minuar Shkodrën në 4 pika të ndryshme dhe ta hidhnin në erë qytetin. Por italianët nuk i ndezën fitilat. Gjermanët i kapën ushtarakët italian dhe i kanë varrosur të gjallë nga inati që nuk zbatuan urdhrin e tyre. Në datë 28 nëntor, batalioni ynë luftonte tek ura e Baçallokut. Deri në darkë nuk e kaluam dot urën, pasi ajo mbroi fort nga trupat gjermane. Luftimet vazhduan edhe natën duke u gdhir 29 nëntori. Vetëm mëngjesin e 29 nëntorit, batalionet u drejtuan qendrës së qytetit. Më kujtohet se në shlirimin e Shkodrës më 29 nëntor 1944, ku në orën 7:30 të kësaj date, komisari batalionit të parë të kësaj brigade, Irfan Çelkupa, pati nderin e madh të ngrej flamurin kombëtar në balkonin e ish-bashkisë së asaj kohe, si lajmëtarin që njoftonte çlirimin e plotë të Shqipërisë nga nazistët gjerman. Njihet historikisht fjalimi që mbajti komisari nga ai balkon, me anë të cilit përshëndeti popullin shkodran për kontributin që dha së bashku me forcat e brigadave partizane për çlirimin e qytetit të Shkodrës. Prandaj, është më së ligjshme të flasim dhe të dëgjohemi ne pjesëmarrësi direkt, sepse jemi ne dëshmitarët e vërtet për orën dhe datën e çlirimit të plotë të Shkodrës dhe të gjithë Shqipërisë, më 29 nëntor 1944. Pas fjalimit të shokut Irfan Çelkupa, u bë dhe parakalimi i forcave partizane të brigadave pjesëmarrëse 6, 7, 22, 23, 24 dhe 27, të cilat ishin pjesëmarrëse në shlirimin e Shkodrës. Edhe gjermanët vetë kanë një dokument ku thonë se më 29 nëntor, forcat e tyre të fundit u tërhoqën nga Shqipëria, ka rrëfyer në intervistën e tij Sherbet Karuli. Dokumenti: gjermanët saktësojnë historinë shqiptare. Koloneli gjerman Wolfram Dieter Hoffmann, në shkurtin e vitit 2002, i ka dhuruar ish shefit të shtabit të përgjithshëm Pëllum Qazimi dokumentin e largimit të ushtrisë gjermane nga Shqipëria. Kjo datë është 29 nëntori, ku korpusi 21 alpin në drejtimin e generalit të komsorisë Ernst von Leiser ka lëshuar qytetin e fundit të Shqipërisë, Shkodrën. Plani për largimin nga Ballkani i korpuseve gjermane është i treguar në ditarin e luftës së komandantit suprem Juglindje në Agram, e para AKTB numër 3, faqja 673 e 30 nëntorit 1944 mbi situatën në frontin e Adriatikut. Këto janë pjesë e njoftimeve të Wehrmachtit gjerman më 30 nëntor 1944, që janë cituar edhe nga Mener Kurt në njoftime ditore sekrete të drejtuesve gjerman në luftën e dytë botërore 1939-1945
volumi 11-9-31-12-1944, Osnabrück 1984. Janë materiale shumë profesionale dhe përfshin të gjithë teatrin e luftimeve, të cilat zhvilloheshin në ditët e fundit të nëntorit në 1944 në Ballkan. Kryesisht në dokumentin e paraqitur, janë qytete në ish Jugosllavinë dhe vendet afër Shkodrës. Në këtë kuadër, tregohet edhe largimi nga qyteti i Shkodrës më datën 29 nëntor të korpusit alpin gjerman. Sipas dokumenteve, urdhri për tërheqjen nga Shqipëria u dha më 3 tetor 1944. Korpusi 21 alpin, në drejtimin e generalit të krymsorisë Ernst von Leiser, pjesa e grupit E të forcave toksore, e dislokuar në frontin e Adriatikut, lëshoi më 29 nëntor 1944 qytetin e fundit të madh të Shqipërisë, Shkodrën. Prandaj, kjo datë mund të quhet si fundi i pushtimit të Shqipërisë.